Tashmë zyrtarisht ka nisur kështu edhe sezoni turistik, një sektor në fakt mjaft i prekur në vendin tonë. Për të folur për këtë dhe më gjerë, kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype Besnik Vathi, operator turistik. Zoti Vathi, ju përshëndes, faleminderit që jeni drejtë për së drejtë në Ora News. Ju përshëndes edhe, faleminderit. Fillimisht ashtu si kundër, thashë tashmë zyrtarisht jemi në sezonin turistik, por sa gati jemi ne për nisjen e turizmit në fakt, a është fluksi turistëve deri në këto momente që flasim? Ne jemi gati gjatë gjithë kohës, sepse turizmi vërtet ndahet në sezone, po llojet e ndryshme të turizmit kanë sezone të ndryshme. Kështu që nëse fillon sezoni i plazhit, tani në maj, sezoni i turizmit historik kulturor ka filluar që në muajin prill. Kështu që nuk është se ne duhet bëhemi gati vetëm për sezonin veror. Turistët vazhdojnë të vinë, janë të interesuar të bëjnë jo vetëm pushimet në plazh, por edhe ture historike kulturore. Për pranverën e këtij viti, siç është thënë, shkak jo të situatës së pandemisë, por më shumë të situatës së luftës, pati një ndërprerje, ndërsa me vazhdimin e stagnacionit e gjendjes të pazhvilluar më keq apo të papërmirësuar të luftës, situata për turizmin po përmirësohet. Edhe për turet historike kulturore, por edhe për turizmin e plazheve. Por për të bërë ndoshta një lloj analize, nëse e quajmë kështu, për këto 5 muaj të vitit sa i përket turizmit, si kanë qenë në këndvështrimin tuaj parë dhe ndoshta nga turistët që mund të kenë ardhur në vendin tonë apo qofshin dhe shqiptarë, cilët kanë lëvizur kështu jashtë Shqipërisë. Duhet të kuptojmë që situata pas pandemis, në të gjithë historikun e ndonjë situatet të tjilë, jo në përmasa kaqë të mëdha, po në përmasa më të vogla, tregon që gjithnjë pas pandemis ka një shpërthim të lëvizjes, një interesim shumë më të madh dhe në rritje për të lëvizur. Të gjithë popullsisë së izoluar më parë. Kështu që edhe shqiptarët kanë qenë më të interesuar për të lëvizur, por edhe të huajt për të lëvizur drejt Shqipërisë kanë qenë më të interesuar. Ky sezon i 6 muajve në raport me vitet e tjera, madje edhe me 2019, ka si veçori që ka një trafik ajror me mundësi fluturimesh shumë më të madhë, të rritur, ndoshta deri në 2 herë më shumë mundësia për të fluturuar nga Tirana drejt destinacioneve të tjera, apo nga qytetet e tjera drejt Tiranës dhe Shqipërisë si destinacion. Shkupin e kompanisë low cost të fundit, janë shkuar rreth 20 destinacione direkte. Janë shtuar qytetet të cilat nuk kanë qenë as pak, as me charter, jo më me fluturime skedul drejt Tiranës. Sot mundësit janë shumë të mëdha dhe prandaj them që mundësit që turizmi i këtij viti të jetë në shifra shumë të larta, shumë të mira, janë mundësit shumë të mëdha. Do të jetë, sa do të jemi në gjendje ta përballojmë, sa do të jemi në gjendje ta përballojmë me sukses, kjo do jetë pastaj pjesë që ta takon ne si biznese. Pra, pritshmërit e rëndësishme është që janë të mëdha për këtë sezon, le ta quajmë, të turizmit. Unë mendoj që pritshmërit janë shumë të mëdha, nuk bëhet fjalë thjesht, si shtash, vetë për fluturime charter. Vërtet, Shqipërisë ju larguan Ukrajinës. Po, do dohet që ndaleshim edhe këtu në vijim. Po, vërtet, Shqipërisë ju larguan Ukrajinës dhe rusët për shkak të luftës, por si shtash, mundësit më të më dha
të shtuara me fluturime direkte do të bëjnë që lëvizje individuale, jo thjesht me agjensit apo operatorët turistik, por edhe individuale të rezervuara direkt me fluturime apo me hotele direkt, janë shumë më të mëdha dhe Shqipëria do të ketë mundësin të përballoj dhe të ofroj një turizëm më të madh gjatë këtij sezoni. Gjatë këtij sezoni vere, por edhe më gjerë. Edhe më gjerë, sepse Shqipëria nuk ofron vetëm turizmin e plazhit. Po, dhe me qënë se undalëm të turistët rus apo Ukraina, sa po synohen tregje të huaja për këta turist nisur nga fakti, pra, që shumë turist Ukrainas dhe rus kanë zënë një vënd të rëndësishëm në turizmin ton për gjatë viteve të më parshme dhe këtë vit për shkak të situatës, pritet këtë dhe mungesa dhe nga ana tjetër, a ka pasur ndoshta prenotime nga këto dy vende? Ne, nëse e quajmë të rëndësishëm, vërtet, ka qenë pjesë rëndësishme turizmi i Ukrainasve dhe i rusëve në Shqipëri. Është rëndësishëm çdo turist që vjen, por nëse ne flasim për shifra, nëse vinin në Shqipëri 100 apo 150.000 turist nga Ukraina dhe 30 apo 40.000 nga Rusia, në vit, nëse Shqipëria ka rreth 6-7 milion turist në vit, nuk besoj se është në një peshë madhe specifike në këtë total mungesa e këtyre turistëve. Pra si thashë, çdo turist është i rëndësishëm, çdo treg është i rëndësishëm, dhe dëmet më të mëdha nuk janë thjesht në turizmin shqiptar, po dëmet më të mëdha përgjithsisht i kanë ato biznese, apo ato hotele që ishin të fokusuar, apo të ndërtuar me këto tregje. Ndërkohë, kur nga tregjet e tjera ka flux, ka ndryshim, edhe këtë vit, këtë vit është viti i dytë që Shqipëria pret të përsëri tregun e lindjes së mesme. Unë do të veçoja një problem, ndoshta këtu që duhet thënë, në raport me vitin e kaluar, doli një vendim për lejimin e turistëve që vinë nga Emiratet e Bashkuara Arabe, pra rezidentët, por vendimi ka një problem shumë të madh, pasi lejon rezidentët, vetëm rezidentët 10 vjeçar, jo rezidentët e zakonshëm. Që praktikisht rezident 10 vjeçar në Dubai, që nuk e kalon në historikun e 15-20 viteve të fundit të zhvillimit, nuk përbën as 5% të atyre rezidentëve në Dubai. Pra, praktikisht, vendimi për lejimin e rezidentëve 10 vjeçar nuk ndihmon. Do të ishte e mundshme nëse do të lejoshin të rezidentët pa dallim kufizimi. Pasi, do të përmendë rastin e Malit Zi. Mali Zi e kanë nxjerrë vendimin dhe i lejon të rezidentët, po kështu dhe Serbia. Ndërkohë, Shqipëria ka vënë kufizimin e rezidentëve vetëm 10 vjeçar. Ndërkohë, kur vendet e tjera lejojnë të gjithë rezidentët. Pra, ka një ngërç, ka një problem ai vendimi i qeverisë që lejoi turistët e lindjes së mesme, por duke bllokuar vetëm turistët e Emirateve të Bashkuara Arabe. Dhe jo, që fluturimet nga fluturimet ditore që ishin nga Dubai drejt Tiranës gjatë vitit kaluar, këtë vit janë rralluar dhe kanë mbritur në 3-4 fluturime në ditë. Pra, pothuajse janë përgjysmuar. Do të duhej ndërhyrja e shpejtë e qeverisë që të riparon të këtë problem. Qartë, dhe ka problematikat e tjera sa i përket turizmit për posë kësaj që ju thatë? Cilat mbetën ndoshta problematika edhe më të hershme? Unë do të shtoja edhe një problem tjetër që ndoshta vërtet ne përshëndetëm atë vendimin e qeverisë për uljen e taksës së kufirit në 10 euro në 1 euro. Ka rreth një muaj e gjysë, 2 muaj që ka dalë ky vendim qeverie, por akoma nuk është aplikuar. Në kushtet kur çmimet e fluturimeve
tentojnë të rriten për shkak të rritjes së karburantit, ndihma për heqjen e taksës kufirit do të ishte për të mbajtur trafikun e kontroluar, pra të mos kishte ndikim rritja e çmimeve. Ndërkohë akoma nuk është aplikuar ulja dhe do të donim që edhe ky aplikim të bëhej sa më shpejt. Problematikat e tjera natyrshëm turizmi ka, ato nuk rregullohen me një kërkesë apo me një thirrje të veçantë, do duhet të ndërhyj sidomos policia për rregullimin e trafikut, për lëvizjet që do të ketë, sidomos për transfertat aeroport të Durrës plazh apo plazh aeroport, me qëllim që të mos ketë probleme dhe të mos ndodhë që më shumë kohë të shpenzohet nga Durrësi në plazh se sa nga Durrësi në aeroport. Pra, të donim që të kontrolloj trafiku sa më dhe të vendosej një organizim më i mirë në trafikun e transportit. Dhe shërbimin, një tjetër pikë e rëndësishme, raporti mes çmimit dhe cilësisë në fakt është vlerësuar ndër vite si problem. Ku do të jemi edhe këtë vit me këtë element? Është një analizë e vështirë për të përmbledhur me një konkluzion, sepse shumë faktorë kanë ndryshuar, kostot janë rritur, ndikimi i karburantit, flasim për një periudhë jo të mirë. Po, ndikimi i kostove të produkteve të tjera ushqimore që importohen, të gjitha tentojnë të rrisin çmimet e produktit, por ndërkohë edhe ajo kërkesa e madhe për të pasur turizëm në një nga shumë vende në konkurrencë me njëra tjetrën do duhet të bëjë që të mos në rriten çmimet, pasi vendet e tjera mund t'i tërheqin më kollaj, qoftë me politika në nxitse apo me politika të tjera. Prandaj do duhet të tregohemi të kujdesshëm, sidomos për mbajtjen nën kontroll jo shtetëror, sesa nën kontroll të vetë nga vetë bizneset. Nuk mendoj se Shqipëria po vuan nga rritja e çmimeve për tregun e turizmit, pasi edhe vendet të tjera kanë të njëjtin problem. Madje në shumë vende është ndjer rritja edhe në 20-30%, sidomos e transportit me autobuz apo edhe në shumë destinacione dhe hotele. Por ne jemi në një sezon që tashmë është kontraktuar, rezervimet kanë filluar dhe është një proces dhe një shitje që tashmë është duke u kryer dhe shpresojmë që të mos kemi defektet që natyrshëm dalin her pasere. Po, dhe nisur nga rritja e çmimeve, si pritet jenë edhe oferta turistike këtë vit? Pra, shihet një rritje në këtë pjesë, sepse nga operatorët individualisht, pra, është lënd kuptohet se do të ketë rritje të çmimeve, sa pritet shkojnë? Çmimet, si thash, në destinacione të ndryshme, apo nëse diskutohet çmimet në Shqipëri, unë thash që rritja e çmimeve do të jetë kryesisht për ato rezervime të hapura, rezervime individuale, rezervime që ndodhin tashmë në këtë moment apo që do vinë më vonë, sepse rezervimet e para garantuara janë tashmë të prenotuara, të rezervuara, madje edhe të paguara, dhe nuk ka turist që mund të paguaj shtesa nëse na mbushet mendja ne të rrisim çmime. Pra këtu duhet ndar rezervimi për ato që tashmë janë rezervime të prenotuara që është e pamundur, dhe rezervimet e reja që natyrshëm do kenë çmime të rritura që mund të shkojnë edhe 15 edhe 20%
në raport me çmimet fillestare. Dhe është parë Shqipëria si një vënd ku mund kalohen pushime dhe mund të vizitohet në çdo stint të viti, duke ofruar kështu, jo vetëm turizmin veror, por edhe atë në male. Nga ndeshja e luajtur, dy ditë më parë, kam fjallën në Tiranë, ndeshja europiane, ku sytë gjithë Europës pa diskutim, ishin në vendin tonë, si e keni parë ju? Lidhur ngjarjet apo turizmi e eventeve të tilla, evente sportive, evente muzikore, apo evente të ndryshme me karakter kaq të madh propagandistik, promocional, natyrshëm që ndikojnë, por nuk është se turizmi mund të përfitojë nga një event direkt për një dit apo dy dit. Duhet që të tila evente t'i kemi të ndryshme gjatë gjithë vitit. Pra të ketë më shumë promovime, keni fjallën. Pra, ndërsa efekti promovus nuk është se është të një efekt. Unë më shumë shoh efektin të kemi ngjarje të tila, pra evente të tila të kemi sa më shpesh me qëllim që turizmi të përfitoj direkt nga turizmi i këtyre eventeve, se sa në efekt afatgjatë si promocion. Pasi promocioni në shkon dhe ngelet vetëm për atë klientel që normalisht nuk është përfaqësuese e turizmit gjithvjetor, por është vetëm përfaqësuese për ato evente të atij karakteri. Pra do të doja që më shumë të shikoni mundësinë për sa më shumë evente të kësaj natyre, se sa thjesht t'i marim dhe t'i përdorim si promocion për të promovuar turizmin shqiptar. Turizmi shqiptar është më shumë se sa një ndeshje futbolli, është turizëm historik, kulturor, do të donim të ishte gjithvjetor, por është i pamundur të jetë gjithvjetor në kushtet kur çdo lloj turizmi ka ato sezonalitetin e vet dhe është e pamundur të themi që të bëjmë turizmin e plazhit edhe në dimër. Vërtet mund të bëhet në dimër, por do ndërhyrje të forta nga qeveria që ti thuash turistit hajde në dimër, s'ke plazh, po rrinë në hotel sepse gjysmën e shpenzimeve ta marrin përsipër ne që po të sjellin. Pra don politika të mëdha nxit se do thjesht dëshirë që hajde të bëjmë plazhet në dimër, apo hajde ta hapim se më fal, hajde ta hapim në sa më herët dhe ta mbyllim sa më vonë. Çelësat e turizmit të plazhit nuk i kemi ne në dorë. Ne mund t'i kemi në dorë vetëm nëse në bëjmë politika nxitse. Jo thjesht taktimin e afatit se kur duam t'i hapim. Qartë. Zoti Vathi, unë ju falenderoj që ishi drejt për së drejti në Nora News për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Ju falenderoj dhe unë.